nëse ju vinim pushtet, kur kemi pas liberalizim vizave? Sa ma shpejt që lirohet qeveria nga krimi, aq më do të ndodhe liberalizimi vizave. Do të sakt nuk ka, jeta nuk duhet me i gënyu qytetarët, për shkak që liberalizimi vizave sot ka dokumentat si pasaportat e Kosovës cilët janë skandaloze për shembull dhe shoqërohen me skandale. Sot ka Xhabira Ramadana në këtë Kosovë, nuk ka me na ndodhe liberalizimi vizave. Për pasojë, ajo